Selam hoq, thot e dëgjova një shekh, dhe një hoq, një djetar, se maj mend emrin, thoshte nuk lejot fëmijët e vegjël në xhami. Aleikum salam rahmatullah. Nëse sqarojmë, detalizojmë, themi që hoxha në fjalë mire ka pas, por pa dallim një fëmijë cili kupton, një fëmijë që është rrit një mosh 7 vjeçare, 10 vjeçare, edhe e mban rendin e xhamisë, edhe një fëmijë cili është shumë i vogël edhe nuk e mban rendin e xhamisë. Edhe qohet bën zhurmë, kthen, bërtet, kryen ndonjë nevojë aty në xhami, po lejohet edhe këta fëmijë që janë shumë të vegjël, nëse s'ka kush me i majtë e shtëpia dhe nana të vjen për çan në xhami në ders ose diçka, më u mundu nana me majtë sa ma qetë fëmijën, brenda mundësive. Pra kemi në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur Resulullah i thot alayhi salatu wasalam, unë hyn namaz me lezu pak ma gjallë, por në mrapa e ndëgjoj fëmijën që po çan, edhe ndhimet nana vet, që ka mërzinë e fëmijës, gajlen e fëmijës, edhe çka bën, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e shkurtoi. Domethënë leximin e shkurtoi. Pra, ka pas rast kur i kanë marrë edhe fëmijët, por në përgjithësi është mirë, përderisa ka mundësi me nejt fëmijat të shtëpia me nanën e vet ose me dikën, mos me marrë shumë të vogël në xhami, sidomos burrat që s'din me menaxhu fëmijët. Pra ka dallim një fëmijë që kupton edhe një që nuk kupton. Na kemi raste kur domethënë edhe na kanë prishur edhe dersën, kanë prishur edhe ligjëratën etj, por në përgjithësi na nuk guxojmë me thonë është haram i marr në xhami, po themi me pas kujdes, mos me qit pozit pa lakmush me xhamatin. Zoti ju rujt, selam.